Një nga problemet me të cilët bota po përballet sot dhe që është një fenomen e globalizmit dhe është përballja mes produkteve origjinale me produktet falso. Do jemi tani në një prej dyqaneve në zonën më elitare në Tiranë, në Bllok Gjergjin. Prej 5 vjetësh mban një dyqan me produkte autentike, i cili po ashtu një prej problemeve të mëdha ka falsot. Si shpjegohet, edhe pse është trend botror, që në Shqipëri ka kaq shumë mallra fake? Është fenomeni i të dukurit pa qenë realisht i tillë. Për të dhënë vetes një status, Një status me status gjë që s'e fake, ke. nuk po pretendojnë shumë fake, domethënë blen shumë. Blejn, por njëkohësisht ne kemi edhe një trend në rritje që është produkti origjinal, që këtu në Shqipëri ekziston dhe frika realisht e blerjes së produktit origjinal me çmimin real. Dhe falsot vetë janë të shtrenjta në vetvete. Falsot vetë janë të shtrenjta dhe njëkohësisht mund të blejnë një produkt mesatar me kualitet goxha të mirë, por Që të jetë origjinal. që të jetë origjinal. Kultura e të blerit si funksionon? Mbi çfarë kriteri blejnë kryesisht? Me emra, Me emra, me fashion është më shumë ajo, dizajnet e fundit që mbizotërojnë.